Ktheu këne këtë, ktheu. Ja, ktheu që kështu ktheu. Ky është legjenda. Ka që ti të mbajë këtu. A një gjoj që më dha, mirë se edhe në shpinë tane, pa. Unë mendoj se E, ta dish ti. Po ti ta dish mirë. Po, faleminderit shumë. Edhe të kemi trajtu mirë. Lutem, unë nuk po muj me respektue aq sa po më respektue komuniteti, qoftë në Novosella, qoftë rrethi, i faleminderit shumë. Por, ta në përmbledhje në fjalë, inshallah e gëzojnë të gjithë shqiptarët kudo që janë, po edhe turistat të cilët vinë e vizitojnë këtë vend, kanë ku me ardhë, sepse ja ka mundësue edhe komunitetit, ja ka mundësue edhe Vlorës, ja ka mundësue të gjithës, për në gjorë, Vlorë e rritje, gjithë të të gjorë. Ka më burë kishit bu deputet në Kosovë. Po ky ishte për deputet në Kosovë. Me klerkun. Po, si, e ka qenë shpëtimtari juaj. Kur inshallah luftë në bëhet, Shpëtimtari juaj ka qenë Ushtria Çlirimtare e Kosovës me komandantin e madh Hashim Thaçi.